Për një moment po i shoh unë disa, mendova që janë gra, të veshën me ato zezat ato mashi, po më tha jo, tha janë tha, meshkuj janë tha, po janë muxhahedin. Çka janë tha muxhahedin? Dy nga ta i mura unë në kamion para, dy i murën makinë dhe një tjetër, e di që janë konë pesë veta nga ta. Në ta si u thirshin si jemi vlezër ne musliman me ju. Diku pas 2 javësh, na jemi kontaktu nga shtabi i përgjithshëm. Na është konfirmu që këta du të me i largu për shkak se nga ta që jo vetëm njëri nga ta që na ka thonë me i largu, edhe shefi operativ që ka qenë Besim Zirapi, edhe Fatmir Lima, mirë po edhe thonë edhe Kadri Veseli ka urdhnu disa tjerë që më na thonë që me i marrë mos me i lonë. Gjatë përcjelljes grupeve ose pritjes grupeve që i bënëm në Lubisht, gjatë zakonisht ata mrrinin rreth orës 3 mëngjesit, ish keter aty dhe ai përcjellësi që ishte me ta zakonisht na përcjellësit komunikoshim me përcjellësin edhe për një moment po i shoh unë disa mendova që janë gra, të veshën me ato zezat ato mashi, po më tha jo, tha janë tha meshkuj janë tha, po janë muxhahedin. Çka janë tha muxhahedin? Edhe ju afrum na me ta, kemi komuniku me ta në gjuhën gjermane, se nga Gjermania kanë ardhur. Dy nga ta i mura unë në kamion, veç për kurresht, i thash ti shoh pak se nga Lubishta duhet të banim rrugën, duhet të kalonim gati 10-15 fshatra për me mrri në Pagarush. Dhe në Pagarush e kemi pas destinacionin tëna, zakonisht i kemi dërgu në shtëpinë e Ruzhdi Kryeziut. Apo në Divjakë, shta përgjithshëm edhe në pjesë tjera, po më shumë kemi operu në zonë operative të Pashtrikut. Dy nga ta i mura unë në kamion para, dy i murën makinë edhe një tjetër, e di që janë konë pesë veta nga ta. Edhe kur kemi kalu, se me ato veshjet ata, me ato mjekrat e me ato. Me qenë se na si i po në fillim nuk na erdhë mirë, nuk e kishëm atë ndjenjen që, jo që kishim diçka ndaj fesë, islam ose asi, po ne kishim djem shumë në Kosovë që nuk e kishin rrokë armën ende. Jemi marrë këtë një njësit atyve më na ndihmu, më na suportu për më na çliru, nuk e shishëm për të arsyeshme. Po gjatë rrugëtimit që u mundosha unë me komuniku me ta, ata në atë si u thirshin si jemi vlezër ne musliman me ju. Me qenë se na kemi pasur edhe besimit katolik, shok tonë në shtorë, po si po, neve nuk na u ka do edhe me fillim ke gja mirë nga ta. Këtë moment kur kemi kalu të fshatin Rugov, në të kohë dilshmin edhe në asfalt. Truponim asfaltin, nëse kalonim nga Rugova drejtim Celinës Krushës Madhe. Për një moment, unë sa i kisha këta në kamion, forcat serbe kalonin, shkonin për Gjakovë, konvoji forcat serbe me ato, edhe po më thonë, çka janë ta? Thash serb. Edhe kapën automatik, edhe kishin një automatik bume, po dojnë me, tha pi sulmojmë, na u frigoshëm se po na prishin vijën atë, e të marrë me ta, ka bo, mos reagoni, thash se na veç du të mu largu për këtu, mos më na po, se mundoshëm edhe me i mlu me tesha këto. Mirë për edhe kur i kemi qunë Pagarush nuk e kanë prit mirë edhe tjerët. Diku pas 2 javësh, na jemi kontaktu nga shtabi i përgjithshëm. Na është konfirmu që këta du të me i largu për shkak se dikush i ka vërejt nga gazetarët, dikush amerikanë, u frigoshin të pak që mos me dal para shtypit ose para mediave që ka edhe muxhahedin, se nuk kishim nevojë na fort për këta. Edhe na thirri neve që me shku me i marr prap. Kemi shku dhe në Pagarush, e kemi marr. Mirë, por ka qenë në atë kohë, ka qenë borë shumë e madhe në Lubisht Hasit. E kuptuan edhe ata, pak me një farë mënyre, jo arrogante, po mënyrë pak kështu demonstrative, e kuptuan që s'po dojmë miliona. Edhe kanë bërë një gjest shumë të rëndë, kanë bërë në kamion, e kemi pas një kamion me kamion zastavi shumë, ka qenë e carada e kuqe, në Lubisht Hasit, ishte bora gati 50 cm poshtë. Edhe pritshëm një grup në më në ardhe, tani këta mi përcjell me ta tani. I e kanë shti flakën kamionit mrapa, qëllimisht ata, që me bo pak alarmant aty. Ishëm mes fshatit, ne ishëm më nelt, e shkum, kemi pas shumë pak problematik me ta se, deri sa i kemi drejtuar edhe armë që i kemi qetësu, i kemi asaj që. Po s'kemi mujtë atë ditë me i dërgu, i kemi pru prapë në Landovicë, i kemi mbajt një 2-3 ditë në Landovicë, kemi kontaktu me shtab përgjithshëm edhe kemi dërgu prapë në Pagarush. Nga aty janë mundu mi majtë mbrenda ata, po për fat njërin nga ata, ku ka pas luftime diku kanë marrë pjesë këta, është plagos në kom, ka qenë Abdurrahman, Abdurrahman i theshin njërin nga ata. Herën e tretë na kanë thirrë në Krushë të Madhe, në në Reti, ka qenë shtabi i Retisë aty, na thirrin edhe na thonë që me ardhë me i dërgu prapë ta. Mirë, por në atë kohë na thonë, na thonë veç me makina marrë se kemi kamionin, kamioni ka qenë i Ragip Hotit, tani dëshmor vllavi i Ukshin Hotit. Përcjelljen e ka bo Nexhmedin Berisha, në atë ka qenë me këta, edhe disa nga shtabi i përgjithshëm dikush ka pas me shku për Shqipëri. Mirë, por këtë, këtë herë e patën vendos me çdo kusht me i deportu për Shqipëri këta. Jemi mundu edhe këtij djalit që kon i plagosën me i improvizu pak kamën, me rregullu pak me do të farë drasa me zenë, po s'kemi mujt. E i plagosën na ka met, këta tjerët, në kamion i kemi dërgu deri në fshatin Guden. Zakonisht në çdo herë kemi udhëtu pa drita, gati 2-3 orë me kamion pa drita deri në pjesë ku kalojshmi, që mos më vrejt nga i kemi çu në Guden, edhe, edhe këtë përcjellje e ka bo Nexhmedin Berisha i ka marrë edhe i kemi dërgu jashtë. Nga ta që, jo vetëm njëri nga ta që na ka thonë me largu, edhe shefi operativ që ka qenë Besim Zirapi, edhe Fatmir Lima, mirë po edhe, edhe, thonë, edhe Kadri Veseli ka urdhnu disa tjerë që më na, më na, më na thonë që me i marrë mos me i lonë. Nga këta kanë qenë, po, nga krerët më të lartë të shtabit përgjithshëm që mos me marrë konotacion tjetër lufta që po zhvillohet në mënyrë fetare ose diçka tjetër. Pa marrë parasysh që na nuk kemi pas kundërshtim për as ndaj fesë ose diçka tjetër. Qëllimi i këteve, sipas unë që kam mujtë me kuptu, se me ra për vendet që shehit, me ra në atë kuptim. Po për ne nuk ka qenë shumë e... Ka është bo shumë mirë na, që i largum ata, për mendimin tem edhe të shokëve tjerë që mos, mos më na më impliku në gjonat që nuk kemi pas nevojë na për ta. Individuale ka, ka, ka pas, kemi pas në grupe që kanë qenë për shembull turq ose diçka tjetër. Në grupe ka pas, po kështu jo, më nuk i kanë leju. Ka qenë edhe pak si lloj urdhri që mos me mos me leju më me hi.